tjetër, patjetër. Le të themi, pazar duket pak më i fryrë si term, por marrëveshja politike është e pranueshme. Nuk është diçka e cila mund të shmangë me këtë në këtë aspekt. Tani pavarësisht faktit, pazar është, pazar është kur bëhet në kurrizë të njerëzve, prandaj i japim përdorim termin pazar. Pra pazari bëhet për më të rënd, fjala pazar. Ndërsa marrëveshje është siç thotë Platori në kuptimin e politikanëve që marrin dhe japin, lëshojnë mbi parimet, mbi idet, mbi vizion. Këta s'flasin për vizion, po diçka më bëri përshtypje se po dëgjoja amikun tim Baçën, edhe tha, ne diskutuam ta këtë historinë që ta fusnim këtë. Po patjetër është diskutuar. Unë kam diskutuar madje. Unë kam diskutuar madje se smirte, ndoshta se mirin atë guximin për ta hedhur dhe kam thënë unë që ne kemi disa çështje që janë atje. Pse mos të shikojmë kjo punë? Më bëre të ndihem mirë për një arsye. Po. Sepse kur merrni vendime, keni parasysh ç'do themi ne. Se the po ta fusnim ne atë nemin, ata po nemin përballë. Do të thonë vendimet tuaja diktojnë çfarë do themi ne pastaj. Shumë bukur. E para punës nuk thashë. Që e para punës nuk thashë të, thashë sikur të ishte bër. Por nuk është diskutuar fare kjo se çfarë do thoshin, kam thënë vetëm kaq se kështu ka qenë vërtetë. E kemi menduar, pastaj Saliani e ka mbyllur i pari fare këtë kur unë e kam bërë si propozim, aty ka thënë në asnjë mënyrë jo, pse se kjo do të merret pastaj thjesht që është bërë një amnisti për të shpëtuar një apo dy deputet, dhe unë jam i bindur në pafajësinë time, ka thënë se është nevojshme. Ne po flasim për Saljanin, po kjo protest nuk është për Saljanin. Jo pra, jo pra, absolutisht. Që është për doktorin patjetër. Duhet që po devijojmë. Pasi tjetër për Saljanin. Kjo është për çdo gjë, Floger. Është për doktorin, është për Saljanin, është për fermerët, është për profesionet e lira, është për studentët, është për mësuesit. Në momentin që thua është për doktorin, është për Saljanin, Ministria e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. E kuptoj sportet dhe. Jo, ti mund t'i vësh sa duash epitete, por është pra protestuesit që vinë aty, protestuesit që vinë aty, vinë të protestojnë dhe do vinë me shumicë, Flogert, madje je i ftuar dhe ti dish. Uroj, jam sigurt. Duhet merrem me transmetimin tuaj. Ti je i sigurt që do të ketë protestues, nuk vinë vetëm thjesht për Saljanin, as për doktorin, as për Luanin, as për Flogertin. Jo, ata vinë për vete. Ata vinë për vete. Vinë për veten e vet. Problemi është për çfarë bëhet, jo për çfarë vinë. Bëhet për fermerët, bëhet për subvencionet, bëhet për pagat e lagta, bëhet për pensionistët, bëhet për mjekët, bëhet për profesionet e lira, për gjithë. Djegja e Karrigeve, Marcela, ishte një paralajmërim për t'u thënë ndërkombëtarëve, Marmor Flogert, që edhe gjykatës, që nëse ne i vëm flakën disa Karrigeve për Saljanin, mendojeni pak se ç'mund bëjmë për doktorin. Eksaktësisht. Kështu që mesazhi është i qartë. Jo, në 30 vjetor të 2023-shit. Po, se doktori po bën gati një vit tani. Pikrisht, pra, një përgjigje Flogerti. Në 30 vjetor të 2023-shit është arrestuar kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Po thuaj afrohet një vit që është arrestuar në mënyrë të padrejtë dhe nuk keni parë gjë. Atëherë kryetari është Saljani, nuk është doktori. Se më shumë luftë dhe njerëz po mbledh ka Saljani sa doktori. Ja, këto diversionet e tua janë nivel i ulët. Është fjala e doktorit, Duan, nuk jeni keq. Sinqerisht. Doktori thotë, kryetari është ai që ka më shumë njerëz nga mbrapa. Më shumë njerëz u pash tek Saljani sa tek doktori. Eventualisht me logjikën e doktorit. Po mirë, mund të ishte projektuar si një lider i ardhshëm i Partisë Demokratike. Unë e kam thënë në këtë studio që do ishte shumë i mirë. Ju mund të thoni shumë gjëra në këtë studio dhe në studio të tjera se për të punë paguheni. Ne mendim aty po e tham këtë gjë nuk përmendet më Saljani pastaj. To janë